Hej. Tek si gjatë kë ka? Ha edhe për ajkoft? Në në jema, ha? A kësha, kësha pos dëshirë? Kusht ka shkru? Nona, mama. A kësha pos dëshirë pak me në kse? Që? Mama më ka shkru. Po, ha? Hajtë për se... Ha? Pak me muzikë me në rritë për shabë. Unë e i thamë gjemënisht, shre. Lumbardh, gjalli nonës. Gzimi e mi parë, dhurata e parë që më bëre të quam nënë. Që nga momenti kur të mbajta në kratë e me, për herë të parë, e dija se ishe veçantë, një dritë që do të ndriçonte të jetën tonë dhe atyre që do të rrethonin. Si fëmijë ishe i urtë dhe i sjellshëm, gjithmonë me një zemër të madhe, që mendonte për të tjerët. Kur u larguam nga vendingja, ishe ende i ri, të desht të lije shokët dhe shkollën, por kur nuk u ankove. Fillove gjithçka nga e para në një vend të huaj, me gjuhë dhe kulturë të ndryshme dhe me gjithatë që ndrove i fort. Me buzëqeshjen dhe vendosmërinë tënde, çdo ditë na bëre krenar me sukseset e tua në shkollë dhe në futboll. Bravo. Shaqish tjerë një. Po vazhdoj ka dhe pak, kisha se dija mëjme. Po vazhdoj, të lukëtëm. Oj, mam shumë ki bom, bre. Si i ri, shpesh të ra bara e rënd e të luajturit rolin e krye familjarit, sepse babaj ndodhe i shpesh në Kosovë duke shërbuer si deputet. Kujdesishe për vëlezërit dhe motrën me një përkushtim që të përkiste vetëm ty. Ti ishe shtylla jonë mbështetëse dhe unë shpesh i thoja vetës lumë që të kam. Kur na thua mua dhe Saliut një ditë, Saliu në fakt babim, një ditë që dëshiron të merresh me politikë, nuk u befasova, sepse bisedat gjata me babin për politikën ishin pjesë e jotja. Djali i nonës, jam e bindur që edhe në politikë do të tregosh vlerat e tua, zemrën e madhe, shpirtin e pasërt dhe dëshiren për të ndihmuar të tjerët. Jam e sigurt se do të bësh krenar ju vetëm ne, si familje, por edhe të gjithë ata që do të mbështetësin dhe për të cilët do të punosh. Suksese në këtë rrugë të re, djali jam, ti gjithmonë do na kesh pranë, mua, babin, vëllezërit dhe motrën, me dashurinë dhe mbështetjen tonë pa kushtëzuar. Të priftë mbora djali nonës. Dalj faqebarë në çdo hapë që ndërmerë bashkë me miqt dhe shokët e partisë, të dua pa fond momi. Bravo, bravo. E përshëndes me shumë nonën e lumit se për një me jo që diçka po është djali që e meriton shumë edhe është djali veçantë për arsye se gjithmonë të tregon një pozitivitet dhe kulturë gjithkohon kur rrejt, dhe me honon viti dhe dorë të giti shumë e fuqishme për lumin. Pije pak ujë, qka po të bolëm? Aj, pse me shumë? Që kjo shumë, vlo? Edhe me kesh, edhe me kojtë. Shumë i ndinë,